Mirë mbrëma zonja dhe zotri, ja ku jemi sërish bashk, në rast se nuk keni ne gjë më të mirë për të bërë, që ndroni 90 minuta me ne, se do jenë me të vërtet spektakolare. Futboll dhe jo vetëm, ky është preteksti i kësaj mbrëmje. Kemi një ftuar special, një njeri që të thuash futbolist i madh, shqiptar është shumë pak. Vetë emri i tij do të thotë shumë më shumë se kaq. Saba Bizi. Zoti Bizi, mirë mbrëma, faleminderit që ke pranuar ftesën tonë në një ditë të shënuar personale. Në 26 janar ju keni mbushur 70 vjet. Si ndiheni? Mirë mbrëmë. Ju falenderoj për ftesën. Dhe shkak për këtë është bërë ndërthojza menaxheri Sinemati thjesht në një moment dreke dhe ku mori vesh edhe për 70 vjetorin e ditëlindjes time. Ndërkohë, duke qenë këtu, ju falenderoj ju, Departamentin e Sportit tu në Top Channel, që më krijoi këtë mundësi, mase këto ditë nuk e kam pjetë nga asnjë moment. Pra na ju edhe i herë ju falneroj për këte ftes, për blersimin, për kontributin, për rezultatet në vite në sportin e futbolit. Edhe i herë ju falneroj. Ju falenderojmë ne, Zoti Bizi, që jeni në studion tonë, do qëndroni me ne në një mbrëmje me të vërtetë që do ta kalojmë shumë mirë. Ju s'keni ardhë vetëm, keni ardhë bashkë me zonjën Voltan Ademi, kryetaren e bashkisë Shkodrës, burneshën simpatike, thonë këta politikës. Mirë mbrëma, unë fakt prita me shumë knejtësi ftesën, dje, rastësisht unë mora një telefonat, fakt, edhe habiç me thash, ne, hiç fare si ishte dita e hënë, sot, edhe kur ju më tha që është Zoti Bizi i ftuar sot, unë me gjithë qejf edhe me shumë knejtësi, dhe në fakt të them të drejten, kam ardhur Kastile për këtë, kam ardhur të nderoj një ndër figurat më të rëndësishme të futbollit, po një shkodran, një zotni, dhe në fund fundit ndër ata të paktë që kanë ngelur, po që i japin e emër futbollit në Shqipëri dhe mbar, kombëtar, prandaj unë me knejtësi e pranova ftesën edhe kam edhe emocion që në këtë 70 vjetor unë jam e pranishme këtu për ta nderuar besoj edhe në emrin e qytetit të Shkodrës. Okej, edhe ne jemi të kënaqur që kemi studio, do flasim për Zotin Bizi, për vllaznin, meriton fakt e ftesës për Zotin Bizi, i takon e gjitha Gzim Sinematit. Është ai që na alerton për situatën e tij, jo? Nuk kam meritë, duhet ta thojë komplet personale sepse ai na thotë neve që një figurë e madhe ka ditë. Cila studio tjetër do ta merrte vesh që ka 70 vjetor nuk do ta ftonte. E vetmja gjë është domethënë që ne e kapëm Sabajën, është dhuratë e madhe. Megjithatë kryetare doja të thoja një gjë, që neve figura si Saba Bizi, kur janë në Shkodër, duhet t'i takojmë në Shkodër, më shpejt se t'i takojmë në studio televizive. Se kam bërë një intervistë para një muaji dhe tha që jemi të harruar, tha. Jemi shumë të harruar, jo vetëm nga Shkodra, tha, por në përgjithësi jemi të harruar. Dhe i thash Sabajt, është e gjithë vendi që harron, sepse çuni im që është 25 vjeç dhe tjetri që është më i madh, nuk kanë çati përcjellësh ti thosh shikoj Saba Bizin në një arkiv, shikoj çfarë gjë realiteti ka pasur para 30-40 vjetësh. Ndërsa sot vetëm transmetohet gojarisht. Ne se kemi më figurën e Saba Bizit. Do të them diçka? Mundet? Po. Se pasaj do kalë vetëm shkurtimisht se ne do... Nuk duhet të bëj debat, po kundazim, basë në rangë vendi, ndodhë kështu. Në Shkodër, jo vetëm Zotin Bizi, por shumë të tjerë, ka pasur biles para se të hynim këtu, ne popinim kafe, dhe në fund të vitit ne nderojmë edhe figura, janë edhe, jo vetëm institucionet publike, por edhe private që marim iniciativen për të nderuar figurat të artit dhe të sportit, dhe ka pasur edhe një event shumë të rëndësishëm, ku Zotin Bizi ishte ndër ata që nderon të Shkodra, ne me Zotin Bizi takojemi shpesh, në fakt, edhe për çështje që lidhen me futbollin, por edhe me familjen, edhe jemi afër, goxha, por mendoj që është vërtetje me vend dhe mendoj që në nivel kombëtar duhet bëjmë diçka. Në Shkodër po mendojmë që të bëjmë një muze të sportit. Përveç se një revistë të parë që po e kthejmë pas shumë vitesh revistë për sportin në Shkodër. Pastaj do flasim për gjë. Në që më dha rasti të shpërzoj. Kur do rrim zinë për gjëra si këto janë sugjerime nga më të dyra dhe ju e vlerësuar. Po sot kemi studio dhe mikun tonë Varim Kapo, i cili është pjesë e këtij paneli, por është edhe inkas për Saba Bizi. Mosta, më ke thënë që në dhjetor që ditën që do e Zoti Bizi studio. Më keni bërë një të jashtë zakonshëm, që sot jam në studio dhe kam në kra një ikon të futbolit, një legendar do të thoja, si Saba Bizi, jam e fatë që e kam parë, e kam duar trokitur,
më ka dhuruar, jo më vetëm mua, po mira tifozave, të Vllaznis, Partizani, tifozat e ekipit kombëtar, emocione pa fund. Por, kur të ndalemi konkretisht për personalitetin e ti, do kisha dëshirë të thoja disa fjalë speciale. Okej, ne, sa vanë sot e kemi ftuar special, por dhe pjesë e panelit, do marri pjesë dhe diskutimet që bëjmë ne për ndeshjet e kampionatit shqiptar, është njësoj si kur tjetë një nga ne. Kemi një Shkodran edhe të të sotmes, Sindrit Guri. Në fakt, Shkodran për nga kultivimi sportiv. Ka dal nga Akademia Shkodran e futbolit, por luan aktualisht tek Kuksi. Do më thënë kjo geopolitika dhe kjo modernizmi në futbol ka bërë që t'ikin Kuksi se atje ka rogë më t'lartë. Apo ka në rësive tjetër? Rësive tjetër. Thjesht, u reagova nga Vllaznia dhe firmohen sa me Kuksi, si çdo futbolist tjetër, se nuk kështë të dhënë që t'jem nga Kuksi, që t'luj për Kuksi. Por e di që asë kuptoj unë tek ju, se si ju ikni nga Shkodër, do më thënë, duke këtë arsye dhe sentimentale që t'ju mbajnë Shkodër, apo thuj një orë largë është Kuksi me këtë rrugë. Mu me pyte edhe pas të ishës, do më thënë, bëjnë një intervjis për televizionit të vendit, do më thënë, Shkodrës, dhe më thënë pse i largua. Në atë kohë ndoshta kur kam qenë te Vllaznia, nuk kam qenë të mosdoshëm për Vllaznin, do jam larguar për gjithë hapësirat e ekipit. Ka, ishte ngacmuese pyetja, se është normale që pastaj un jam këtu te Kuksi për momentin, kam kontratë dhe pres kur të marrë kontratën çfarë do bëj. Profesionist, po Shkodranët aty do duart rrokisin kur bëre gol. Unë ti Shkodranët, unë nuk festova. Ma thuaj atë batutën e duart rrokisin sa baj që duart rrokasin Shkodër, të lutem. Të e si që e bukur, që diskutuat që farë. Dhe kujton sa ba rasin... Që gurin e dërëtërgjit e paskurin. Rasin edhe kundërshtarin. Të rasin... Për gurin. Për gurin, pra që me gjithë se kundërshtarin, dërëtërgjit e për golin që shnojnë në Shkodër. Unë... Do t'i manushi, unë i dëgjëj... Në radio këtë meshe... E dim. Dhe... Bani që di transmitimi nga komentatori Kaci, Kaci Marko, kur tha që në një rast, Shkodrani Guri tha, fali Vllaznin. E bani pak edhe si për humor, për gjithsesi, para kur ishte rezultati 1-0. E ishte për golin e dytë me e ban, me kokë diqka kështu. Dhe tha që e fali. Por tha në futbol, këto tha janë më abete, si me thonë, në futbol së falë kush. Por do thoja që më kam qef që kur të humin Vllaznijat, në rahin Shkodranë të pakten. Ka qenë gjithmonë kështu, sepse ne pakten që maj menun nga 65-a që kam fillu dhe dirim sot. Po? Ekip kombëtar, po Shkodranë menë, nuk ka pas në herë. E vërtet, e vërtet, e vërtet. Tashti, fakti është që tashti edhe s'ka. Tashti edhe s'ka. Po gjithsesi, ne prodhojmë në sena fabrikë, ne i në uzinë atje. Është e vërtet. Ne i pregadisim dhe ju të qojmë qyteteve tjera. Te ke keni... Marim gati. Mani mirë se dojnë zjarin prej situatet. Kur të kene nevoj më në nëna, kene pas nevoj pak vjetë dhe si mjetë pak nujnë turbëllëta, po... Do regulohemi, besoj, sepse edhe mërkatoja e si mjeqme, po më bërësish nga gjendja e vuc, shnetsore, ose asanit që ka pas mungesa servitit, ose e liks që erdi si gjys dhe është lojtari më i mirë sot, ka kënë pra mërkatoja fruqme si mjet, edhe të është kjo mërkatoja dimërore, janë vëmë duket pikat mi, pa më bërësisht në humëm, një ndeshe, po s'kemi humër vetën. Do t'ymë asaj ndeshe, do t'ymë bisi. Ndërkoj, ju lutëm, se thatë nga 65-a, më bendoni një emër Shkodran, që e kanë dëshku më shumë Vllaznin brënda, të ardhur nga skuadra tjera. Ne i me din zheg në një nga këta që luanin për skuadra tjera dhe i bënin gola Vllaznin të ty. Më bendoj një emër se kemi ko. Mbaroj me prezentimet se sot kemi një mikesh speciale që është një gazetare e re, e Pop Culture. Endi. Mase kur të mpytmi, do jemi gati. Po, Endi, mi mbrua, mirë se ke ardhë. Mi mbrua, mirë se ke ardhë. Se jemi një situatë brezështu, apo jo? Ti me këtë tifoze? Unë jam e Juventusin. Po, Shqipëri? Me Tiranën. Po, me komtarën tonën. Dje komtarën, apo jo? Sigurisht. Kë ke jilu, ke komtarëja? Lërikon. Lërikon, si gjithmonë. Kemi dhe Lorenz Jemini. Lorenz, si nisi kjo pjave parë me një fjali shpet e shpet?
Siç e parashikova, ja unë që kaloj që gjithmonë nisjet kanë probleme. Si për ekipet që fillojnë sa të kolaborojnë. Kemi probleme domethënë me arbitrimin, megjithëse disa... nga Kemoviola, domethënë nuk kemi shumë raste, në dy të ndeshje kemi disa pikante. Pastaj duke sikur po për syrin e thjesht tuajin ashtu duke, po për syrin tim të kalitur ka probleme. Dhe ti je këtu për syrin e kalitur. Unë jam për syrin e thjeshtë. Redi, ujë vazhka nuk e kronika, më fol pak për të, se ti tani edhe ekspert brezësh futbol, se ke akademin që ku së tërvit fëmi. Kombinim brezësh dhe sa rëndësishmë është që ne të edhim një sy tek se babizët dhe ke këto brezët që kanë bërë futbolin Shqipëri. Përkaluar ke guri dhe ke tjerë. Në vëndet vogla, me popullsi, me numër të ullë popullsie, e ndjenjë të luhatin e brezave të mirë me brezat jo të mirë, se po them brezat të kinjë. Problemi është që neve nuk kemi më luhatit është më, ne kemi një humner që është hapur, e cila nuk e di se kur do mbyllet, të cilën akoma nuk e ndjenjë tani, por do të ndjenjë pas, ka filluar të ndjetë, sepse duket në cilësi në lojtarët që na vinë, e tjerë, guri që është një përjashtim, sepse është përjashtim nga rregullit e përgjithshëm, është një lojtar, një dy lojtarë do dalin vetë. Qartë. Po breza neve nuk më prodhojmë më, sepse siç kanë qenë lojtarët më dhej, po themi Sabah Bizi, Pano, breza lojtarët e viteve 70, lojtarët e viteve 80. 80. Është pamundur që mos jenë më dhe mos krijojnë më. Ajo sinergjia e madhe, potenciali i talentit që ka qenë atëherë është tani, por neve nuk po arrim ta përgatisim. Në ky është problema dhe një leksion i madh. Kjo ndërthurje e brezave që thoni juve, për momentin do të thonë nuk është ndërthurje, por është shkëputje. Dhe presim ta ndërthurim të brezën e ri tani me ta lidhim me gjithë brezën e kaluar. Ekstrem brezash, se guri s'është fare pasar si Bizi, se Bizi ja ka lënë fanellën. Patjetër, unë po flas. Ja ka lënë Bizi fanellën në zim natkoh. Si ka lënë, se atyre ka qenë edhe tradita e fanellave. Ku ja keni dorëzuar fanellën natkoh, zoti Bizi? Unë fanellën time ja kam dorëzuar ta man në trupi ka ra ati fat bardhjerës. Qa thuma? E mori edhe... Se oqi ma? Nuk e oqi ma, arriti në ekip komtar, një futbolist që i ka dhanë shumë vlaznis dhe ekipit komtar. Oke, okay. Redi ne u futëm në linjë, edhe ti ju falë zonja kryetare, do na mirë kuptoni, sepse jeni gjithë pjesë e panelit, ne kemi futbolin bi gjitha, por dhe sportet e tjera, bashkë me zotin Bizi komentet. Kalojmë tek java e parë. E 2018-ës që u luaj dritë ditë e prende. Ne shofim një kronikë çfarë ka ndodhur në total, shofim golet, pastaj kthehemi në diskutimet për vllaznin dhe për tjerat. Dhe pastaj jemi ambient festiv gjithmonë për ditën tuaj. Keni edhe të drejtë sot për një kërkesë speciale. Kronika e javës të 2018-ës, pra javës së kampionatit që u luaj ditën e prende dhe me syrin e Jeminit gjëra që ne nuk i kemi parë. Ta ndjekim. Gola në 5 ndeshje, por më shumë se kaq, kampionati shqiptar rikthehet në javën e 17 me disa tifoz më shumë. Në Shkodër dhe Vlorë, ndeshjet e vërteta, por dhe të bukura padyshim që i kënaqen tifozët. Si radhë herë, shkodranët u përpoqën të mbështesnin skuadrën e tyre, por Kuksi ishte shumë i fortë për ta, dhe skuadra gjokës unë poshtë. Në pjesën e parë është një betejë me portierin Sherri, por vllaznia qëndroi pa thyrë. Pjesa e dytë nisi me gol. Një shkodran ndëshkoi vllaznin, Guri me kokë zhbllokoi ndeshjen, madje bëri edhe më të bukur atë. Reaksioni i vllaznis nuk ndihet shumë, por goli i barazimit nuk vonoi. Një përplasje në zonë mes dy mbrojtësave dhe Kalas dhe topi shkoi në cepin e portës. Takimi mund të shkoi edhe në barazim, po të mos ishte një gabim i pafalshëm në mbrojtje që nxjerr të lirë Zderiç. Goli i dytë qetësoi Kuksin. Në kohën shtesë më pas, kundër sulmi Guri Bakaj sjell dhe golin e tretë. Bakaj ngjitet në kotën e 11 golave sezonal, duke qenë shënuesi më i mirë i kampionatit në këto dy faza të para. Një nisje e mirë për trajnerin e ri, austriakun Pakult, që tani e shikon veten në vendin e tretë në renditjen e kampionatit, por ende larg me korçarët, plot 9 pikë. Në Vlorë tifozët shkojnë edhe në shkallët mbrapa porte. Ndeshja është shumë delikate, e shtrënguar nga të dyja ekipet dhe me pak raste për shënim, por me një presion për rezultatin. Momentet kyç mbeten ato rreth gjyqtarit të takimit, si në pretendimin e Partizanit për një penalti, po ashtu edhe për tre rastet e prekjes me dorë në 10 minutat e fundit në zonën e Partizanit. Në fillim Telushi, pastaj Kotobelli dhe në fund Atanda. Por vetëm në këtë rast, në kohën shtesë, u bind Djorgji për prekjen me dorë të Atandës për ta korduar 11 metrash dhe për të shkaktuar tërbimin e Starovës dhe të gjithë stolit të kuq. Nga pika e bardhë Bushiç në fillim gaboi, por më pas vetë shtyu topin në rjet, duke dhënë flamurtarit një fitore shumë të rëndësishme. Në Gjirokastër Janari është ja Bazajt,
Skënderbeu e siguron për në verën e ardhshme, por ai është përbleur me 2 super gola në portën e shejtë. Abaza është padyshim lojtari më i mirë i kampionatit, jo vetëm për moshën, por edhe për mënyrën europiane që luan, depërtimet në zonë dhe goditjet e sakta. Vështirë se golat e tij mund t'i shohësh në ndonjë stadium tjetër të superiores. Surprizën e javës e bëri Lushnja që në Durrës barazoi 2-2, duke mbetur ende në lojë dhe duke treguar se me gjithë shkëputjen që ka me skuadrat e tjera, beson fort se mund të shpëtojë në këtë sezon të vështirë. Goli të Cankës Teutër u përgjigj me Beqen dhe Çyrben, por më pas Sefa në pjesën e dytë ekuilibroi ndeshjen. Kthehet tek fitoret edhe Kamza, që mbylli vitin në vështirësi me rezultate, por e nisi me një fitore 3-1 kundër Laçit për të rikthyer sërish mes 5 më të mirave të kampionatit. Goli të Reginaldos për Laçin u përgjigj Imeraj, Ymeraj dhe Mehmeti, autorët e golave për ekipin e trajnerit Ndreu. Ishin golat e kësaj jave, dashur miq. Kthehemi direkt në studio me diskutime. Ne marrim shkas nga këta miq që kanë ardhur nga Shkodra për tani diskutimin pikërisht me Vllaznin. Ajo humbi në ndeshje ndaj Kuksit, fitore Kuksit 3-1 në Shkodër, dhe direkt me zotin Bizi. Zoti Bizi, ju pak më parë thatë që e ndiqni ndeshjen dhe futbollin prej 2 vitesh në radio. Është momenti t'ia themi publikut se ju prej 2 vitesh vuani nga një problem me shikimin. Na thoni diçka më shumë në këtë aspekt dhe si përjetohet ky emocion i kthyer i radios, sepse ne radion prekoshe kemi haruar, po dimë që ka një magji të veçantë në përçimin e ndeshjeve. Po, un kam 3 vite që jam këtë gjendje dhe radios nuk i ndajm. Që nga superioria edhe te kategoria e parë, edhe më poshtë. Gjithsesi një jetë kënaqësin, sepse të lush një jetë futboll. Dhe të mos e kuptosh komentatorin, por kam një edhe një vërejtje, sepse këta komentatorët e soqëm, neshje duen mu do 20-30. Edhe topin që janë të fushë atë, sikur pa bëhet gol, këtë themun, që e një gjoj. E kanë atë, e kanë. Janë këthy pak në tifozat të shmenë, rëshu. Të emocionojnë, ti shef televizora i shtovin në sfush, kër një gjojnë radio, sikur po ndodhë në i gjë jashtëzakonshme, është vërtet. Bojnë pak të shtirë këtë punë. Nërsa, përsa i përket ndeshjes me Vllaznin. Ha, ndeshje me Kuksin. Me Kuksin. E kam pritë me pa dërim me thënë drejten. Se? Sepse thash që Vllaznia, Tajneri Gjoka, gërmulloj lojtar, aty të mënë ku ishte pika ma dopt e Vllaznisë. Sidomos e dyshja e mbrojtjes aty e qendrës, që erdhi Malota, u bote fjallë për Krasniqin, po erdhë tjeti këj Vlonjati. Mersini. Mersini, po Berisha. Berisha, edhe Mersini. Por, me thënë dajten, nuk funksionoj si që duhet, me thënë dajten, se ndeshja parë është, nuk është edhe kollaj që futesh të loja e shokve tjera atje, të Vllaznia, pa për mua të thashë gjatë transmetimit, si kur u kriju në disa qara atje, disa defekte, u menu për kalimin e orelesit me sfush, dhe me të thanë drejten, Vllaznia është duke kaluar një shok psikologjik për menimin tim. Sepse edhe nga javë në javë, edhe nga neshja në neshje, por edhe gjatë 90 minutave në neshje, të regonë oscilacione të dukshme. Dhe kja është shfaqër në shumë neshje. Edhe me Gjirokastër në Shkodër, edhe me Kamzën në Shkodër, edhe me Lushnjën në Shkodër, që herë pas herët. Dhe duhet të them këtu, jo për se kam nëjë simpatikë shumë të veçantë, jo se kam nëjë lidhje, por që ose më në gjënë taj njëri Gjoka, me shumë dësha mirësi, nështë janë lojtarë të tilë, se këtu është edhe Zoti Jupi që është specialist për këte puna, po Guri që është futbolist, por ka 4 neshje që ka laja futit si zëvënsus, dhe shenon të gjitha herët ka shenu gol. Aty ku Vllaznia është duke vujtër më atë e përse në gjdo vend tjetër. Pra, ne në mungën edhe lojtari gol. Qa do një thoni Gjokës?
Çfarë do të thoni Gjokës? Çka kishit të jepni? Ja, Gjokës do i thoja kështu që ta shohin një herë këtë punë. Nuk flitet më me emna, sababizi duhet losin ose redi ju, ose redi ju pi duhet losin. Nga ju ka brënda shumë. Unë them lojtar të cilët, për momentin janë të gatshëm, për momentin janë lojtar që e njofin portën dhe tjere, se këtë thash ka nevojt Vlaznia. Po. Vlaznia, të shenu një gol, dy gola, maksimumin për në Shkodër flasë. Kështu që unë jam kreti binën, që neshet e arshme, Vlaznia do regulohet. Po t'javim pak minuta pushim, zotit Bizis, se të duham për ato historit e tjera. Kështu që meremi qik me Vlaznin aktuale me zonjën Ademi dhe me miqtë ansudje. Zonjën Ademi, pse Vlaznia nuk është aty ku e ka vëndin historik që tjetë? Qar i mungon kësaj Vlaznia, flasim në aspekt organizimi edhe gjërat tjera si këto? Sigurisht, unë mund të them për këtë periudhën që unë kam qenë në krye të bashkisë Shkodrës dhe periudhë për të cilën bashkia vetë personalisht kemi mbështetur në vazhdimësi skuadrën. Kuptohet në organizimin bashkiak ka problematikat e veta në krahasim me menaxhimin në nivel privat. Ky është një klub që është, më falë që ndërpres, 100% në pronësi të bashkisë. 100% publik, që do të thotë 100% bashkisi juaj, këshilli bashkiak, është bashkia Shkodrës, pra është aset lokal, po e themi kështu. Po, është nga vetë në klub. Dhe në aspektin e menaxhimit, sigurisht, funksionon duke respektuar atë rigiditetin që ligje shqiptare kanë për administrimin e këtyre ndërmarrjeve publike, po e quajmë kështu. Dhe në që se flasë në aspektin administrimi, një nërsfitat tona më të mëdhaja, personale nga në tjetër, ka qënë që e para, Vlaznis mos i mungoj asgjë në aspektin financiar, pra ne të mbështesim, dhe nga në tjetër, duke parë që problematika që lidhen me profesionalizmin, administrimin teknik, kanë pasur gjatë viteve problematikat e veta, nësaj edhe të ndoshta dhe mardhënjeve që janë ndortuar për të me administruar Vlaznin, por që kanë pasur interpretimet të ndryshme, ne, unë jam përpjekur që të japë prioritet aspektit të menaxhimit teknik, administrimit teknik. Kështu, unë besoj gjithmonë në profesionalizëm, pavarësisht sfidës, pavarësisht një trashëgimie që Vlaznia, me të vërtet, unë jam bie dakord me atë që zoti Bizi tha, që edhe vetë lojtarët nga njëherë kanë shprehur, kjo dalje nga psikologjikisht, drejt një fryme fitore, dhe nga në tjetë unë besoj që profesionalizmi është aspekti teknik, trajnerët dhe stafi teknik, vetë lojtarët, janë ajo që duhet funksionoj dhe përpiqemi që ne t'i japim mbështetjen për të funksionoj. Kini pas konkrete, më falë, oferta konkrete nga privat të caktuar pranë Vlaznis, pranë Shkodrës, të cilët kanë ardhë me projekte interesante, apo akoma s'kanë ardhë tek në turizëm të uaj gjëra tila interesante që ju mund edhe tishnit në thonjëza një barë në aspektin pozitiv, sepse ju thatë sa për sabotat që keni shumë restriksione nga ligjë shqiptarë për që... është vështirë, në sistemin në të cilën funksionon futbolin në Shqipëri, është vështirë, të da pranoj. Po privati mund të ketë më thjeshtë. Ka më shumë facilitete dhe ka më shumë dinamik në aspektin e zgjedhjeve dhe të vendimarrjeve. Unë do të them këtoj që një ndër sfidat, ka qenë edhe premtim elektoral, po beso unë do aja arri, jam e bindur për këtë, ka qenë pjesa që, unë kam thonë që unë do të mështes Vlaznin për të kaluar, se ka qenë edhe para 2 vitesh një vështirësi goxhat madhe, drejt për përmirësimit, duke besuar tek stafi teknik, dhe nga në tjetër, duke rritur besueshmërin, mundësin për të konkuruar, Vlaznia është një skuadër që luan fair, këtë edhim gjithmonë, dhe ka një tradit në këtë, vazhdojmë të bëj këtë, dhe nga në tjetër që të mundësojmë që të Vlaznia të mos jetë vetëm publiku a i që të investoj, por të tjetë edhe kush dhe tjetër që donë të investoj për këtë klub, që është klubi Shkodrës, që meriton shumë, që të cilin të tifozët Shkodra në mështesin, por edhe është historik, dhe në këta aspekt unë mendoj që të tjerë kanë mundësi që të bashkohen. Gjatë viteve unë kam pasur takimet të shumëta, sigurisht që kanë shfaqur interesin, kemi qënë të hapur për t'i paracitur të gjitha tashmonë dokumentacionit, gjithshka që li ka lidi me Vlaznin, do shta për herë të parë pas shumë vite, është gjithshka është të hapur, është në tryes, dhe tani imi drejtë kësaj faze. Po kush është, për shumë, ka një grupë apo komendin diskutime që mund të smafë? Jo, ka disa të interesuar, unë shpresoj që t'jenë pjesë e një konkurimi publik të hapur që të ketë bashkia. Në këtë moment, po, jemi në fazën e kontraktimit të vlerësuesit, kemi bërë procedurat e përgjedhjes, besojmë që dërë nga fundi i muajit shkurt, mes i marsit, ne të kemi vlerësimin,
Për këtë aset... Ka vllaznia, është interesante. Unë shbesoj që da thonë teknicienët, nuk është kryetari bashkisë që vlerëson këtë? Jo zyrtare në tryezat dhe informale që... Jo, është vlerësim totalisht teknik, ka një procedurë dhe ka një... Po sa thonë, 100 milion euro, 1 euro, 10 milion euro, sepse është interesante, po të ketë një shifër, vetëm për të atitur për tyrë pak në... Ne për këtë jo rastisht kemi vendosur parat lokale për vlerësuesin që do bëjë vlerësimin teknik. Po të kishim ditur se sa kushton, ne do e bënim vetë, por ka një aspekt teknik që duhet të ndiqe. Nuk është, si të gjitha ndërmarje që vlerësojnë aktive pasive, nuk është kështu. Eksperiencat botërore kanë treguar që përdor metodologji të ndryshme, kur bëhet fjalë për vlerësimin e klubeve të futbollit në përgjithësi, dhe sigurisht ne jemi përpjekur që ta mbështesim këtë lloj vlerësimi duke tentuar që gjithmonë të kemi, jo vetëm respektin të ligjit, por ne duam të shkojmë drejt një privatizimi të qëndrueshëm, të sigurt dhe të besueshëm. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne. Qartë, Sinemati. Në fakt, do ishte e mire që... Ka i gjë interesante që Vllaznia luan fair e tha kryetarja, po vlen përmend. Ka vite që Vllaznia është në skuadra që është jetime në ajo është një vërtet, është një vërtet që është e trashëgueshme që luan fair. Ndër të tjera. Pjesë e kulturës së qytetit. Ndër të tjera. Kanë luajtur futboll aq bukur sa domethënë trashëgohet. Dhe kjo është gjëja më e sigurt që është trashëguar nga ata. Vetëm do të thoya një gjë që me vërtet që Vllaznia është fair, po njerëzit që drejtonin Vllaznia ishin fair. A është bërë lojë ndershme me financën e Vllaznisë. Gjatë gjithë këtyre viteve kemi dëgjuar domethënë që përveç problemeve të tjera që kanë, probleme teknike, ka pas dhe probleme morale në sjelljen ndaj Vllaznisë. A keni pasur rezerva për njerëzit që janë marrë me Vllaznisë? Sepse gjithmonë thosë se ka munguar asgjë Vllaznisë. Në fakt Vllaznisë në momentin që sot ju do ta jepni klubin, i mungon ajo që nuk besohet, klubi më i vjetër në Shqipëri nuk ka terren. Çështja e stadiumit, ju e dini shumë mirë që kur vjen federata dhe bën stadium në një qytet, qyteti humbet stadiumin. Thuhet stadiumi i Shkodrës, po në fakt s'është i Shkodrës. Pse? Thuhet stadiumi i Elbasanit, po s'është i Shkodrës. Janë stadiume të kyçura, më janë i përdor federata. Vllaznia aty luan çdo javë. Ku luhet çdo javë? Aty luhet çdo javë. Do të pres të mbaroj, besoj. Okej, por vetëm do të themi gjë. A e kupton se ku është logjika? Stadiumi është atje, është i atyre dhe Shkodra nuk ka terrenin e vet. Kur qitet Vllaznia tani, do shitet emri, do shitet historia. Thua në këtë aspekt. Dhe klubi më i vjetër në Shqipëri nuk e ka më stadiumin e shitje. Nuk ka një gjë materiale, gjë të prekshme fizike. Po është rëndësishme që Vllaznia luan çdo javë aty, ose mos krijojmë shumë atë idenë që është bërë stadiumi i Shkodër. A është stadiumi i Vllaznisë ai për shembull? Unë doja t'i kthesha që nga fillimi, do të thënë, kishte disa pyetje brenda komenteve, mund ta quaj kështu tuaja. Dhe unë i vlerësoj dhe dua që të përgjigjem, të tentoj që të diskutojmë një nga një. Unë kam filluar administrimin në Bashkinë e Shkodrës, një ndër gjërat e para që kam realizuar është auditimi i klubit. Jo vetëm i klubit, por i të gjitha strukturave, në fakt, në Bashkinë e Shkodrës, duke identifikuar problematika që në fakt janë është dokument publik. E gjeni atë në faqen. E gjeni atë në faqen e Bashkisë Shkodër, janë dokumenta të bëra publike. Kjo për të evidentuar të gjitha problematika që lidhen me menaxhimin financiar dhe procedurat e vlerësimit për të gjithë ato lojtar, trajner, stafe teknike, për përdorimin e fondeve. Çfarë u rasti kryetarit? Një ndër gjërat, unë dua të them një ndër gjërat që ne kemi përmirësuar, për shembull, lidhet me respektimin e ligjit, është detyrim në fakt, por nuk ndodh gjithmonë, ja që nuk ndodh ka në Shqipëri, nuk ndodh vetëm këtu, por ka ndodhur edhe në un kam bërë edhe vlerësime edhe në klube të tjera mbase, apo edhe në ndërmarrje të tjera mbase, që kanë qenë në administrimin publik, kur bëhet fjalë për përdorim të fondeve publike, çdo institucion publik duhet të respektojë ligjin për prokurimin publik. Nuk ndodh sot në Bashkinë Shkodër, ndoshta prej 2 vitesh. Pra, e kemi gjetur me probleme dhe përmirësuar këtë. Sigurisht ne kemi përmirësuar në aspektin e menaxhimit. Nga ana tjetër, sigurisht edhe pjesa që lidhet me transparencën dhe me mënyrën e përdorimit të fondeve. Që thot Sinematis. Kur bëhet fjalë për terrene sportive, bashkia atëherë duhet ta sqaroj. Klubi i futbollit Vllaznia është aset i Bashkisë Shkodër sot. Ndërkohë, edhe fusha rishitrusi, mund ta quaj kështu, terreni sportiv rishitrusi, që ne përdorim jo vetëm për akademinë, por edhe për Vllaznin, ekipin e parë të Vllaznisë. Ekipin e parë sigurisht, dhe stadiumi janë pronë e Bashkisë së Shkodrës. Që do thotë që Bashkia Shkodër, përveç se ka mbështetur klubin e futbollit me të gjitha aspektin financiar, aq sa ka mundur ta financojë gjatë viteve, sigurisht duke arritur atë nga viti në vit, ka dhënë mbështetje të saj, ka pasur edhe këto dy terrene sportive që i ka dhënë administrim. Biles, të shtoj edhe diçka tjetër, kur ekipi i parë sidomos ka pasur nevojë, ne kemi pasur sepse nuk mjaftonte vetëm fusha e citrusi,
zakonisht kemi pasur probleme por shkak të ne kemi shumë ekipe të të gjitha moshave. Ne kemi marrë të rrinë të tjera sportive me qira. Pra që të jashtojmë si një mundësi klubeve, klubit dhe ekipeve tona për të bërë stërvitje apo për të luajtur ndeshjet. Në këtë kontekst përsëri mbetet dhe do të mbetet. Janë pronë e bashkisë Shkodër, ata do të jenë në funksion të klubit, nuk janë pjesë e shitjes. Nuk janë pjesë e shitjes. Kurse si, klubi është klubi futbollit Vllaznia, asetet janë asetet e bashkisë Shkodër. Përsëri Këshilli i bashkisë së Shkodrës dhe ky do të jetë një propozim gjithmonë që ngelet i vlefshëm, do të jetë në funksion si një përsëri një kontribut për te financave që sigurisht bashkia Shkodër do t'i vazhdojë të japë. Do t'i jetë edhe zonja Dimi Rregull, Redi Jubi pastaj për zonjën Papi, secili në stilin e tij, për këtë çështje në Vllaznisë. Sepse është kaq normale që klubi nuk e ka të fushë në vet, kur ta japi, domethënë shtroj lerën e tij. Unë klubet e mëdha kanë komplekse, kjo puna e privatizimit sportive. Kjo puna e privatizimit Vllaznia stërvitet në fusha me qira. Dgjoj me Asan Leon emisioni, jo një themeli e frikshme se mos humbi minuta, ju lutem. Duhet mos më interpretoni gabimisht fjalët, do të doja. Si vajsore merr bëre vet. Jo, jo. Tani un po i futa do i futem tamam. Sepse mos tym të ke gjithë kjo histori. Po tani gjithë kjo histori, tani Vllaznia është Vllaznia Dinamo, Flamurtari, Trek i Viktorias, futbolli shqiptar ky është. Shiva. Të gjitha ato që thotë kryetaria? Kryetaria janë vërtet apo themi rregullimi i aspektit ligjor të menaxhimit të klubit. Po. Do të mund të jetë bër ashtu siç duhet. Problemi është që aspekti teknik i menaxhimit të skuadrës në këto 3 vite ka qenë shumë i dobët. Dhe ajo që na intereson neve sepse unë jam vërtet interesuar për këto klubet e mëdha, po themi, nuk jam kështu i interesuar në mënyrë surfaqësore. Ajo që na intereson neve është që Vllaznia përveç se është menaxhuar keq, është keq përdorur, po themi. Ajo që të keq përdoret Vllaznia, Vllaznia është brendi i madh, kur thuhet tani çfarë vlere ka. Keq përdorur pse dhe ku? Po është keq përdorur, mos është bërë edhe kur, gjithashtu. Ka shumë rëndësi. Tani kur unë nuk i mbaj mend, po Vllaznia është bërë si skuadër satelite për një pjesë të skuadrave të kampionatit shqiptar që kanë interesa të caktuara. E marrin e çojnë nga Shkodra, e çojnë të bëjnë ndeshje jashtë. Sa herë duan dhe si duan, emërojnë njerëz brenda klubit, të cilët janë pjesë të konjunkturave të caktuara. Dhe kjo nuk e bën ekipin, dhe prandaj ekipi ka 3 vjet që është në atë gjendje që është, sepse Vllaznia, me sa di unë, buxheti ka qenë shumë i madh, po themi, në krahasim me skuadrat nga mesi e poshtë. Lojtarët që kanë dispozicion janë lojtarë të cilët nuk duhet ta çojnë skuadrën, e që skuadra luaj për kategori, pra, por nuk ka Vllaznia skuadër për luajtje kategori. Dhe Vllaznia vet nuk është neve na intereson dive që Vllaznia mos duhet për kategori. Sepse ka 3 vjet që Vllaznia një ndeshje ndan për rrëzimin nga kategoria. Pra, rregullimi i administrimit konform ligjeve është tjetër gjë, ha? Dhe për këtë pjesë po flas tani, mbasi ju nuk keni përgjegjësi direkte, por duhet me gjetë sepse neve na intereson kjo pjesë. Ishim përpara me kryetaren dhe i thash, unë pak a shumë jemi në sintoni. I thash që është keq përdorur ekipi, thash. I thash dhe rastet e ndeshjeve kur Vllaznia duhet luante me Skënderbeun 10 vjet dhe si vjet dhe kanë detyruar që të shkojë jashtë fushës së Shkodrës, gjë që s'ndodhte më përpara me Vllaznin. Dhe do të thoja këtë që ndoshta nuk është përgjegjësia e kryetarës, varet edhe si e informohen, por kam përshtypjen që me Vllaznin është luajtur. Siç luhet sot. Për shembull Vllaznia rrezikon për të rënë nga kategoria një vit më parë, shpotoi minutën e fundit. Si vjet është ke ekipet që rrezikon. Dhe nga ky klub pikërisht domethënë propozohet presidenti Duka si kandidat. Në kjo çfarë është? Është në formë mëshire, është sportive, është shpirtërore, është politike. Që ky klub juaj të propozoj kandidat presidentin e federatës. Më përpara Vllaznia voton të Sababizin. Sot Vllaznia voton zyrtarët. Në kuptimin sportiv, ha? Voton. Edhe një herë nuk e kuptoj. Më përpara Vllaznia sportive e futbollit, voton të Sababizin, domethënë voton të futbollin e bukur. Kurse sot e ka syrin andej. Ke pikërisht ke federata, ke presidenti Duka, sepse atje është shef shpëtimi. Atëherë, mbesoj që nuk e di, çështja e federatës është çështje që s'ka lidhje fare me administrimin e klubit. Që të sqarojmë një herë e mirë çështjet. Nuk është se ka lidhje. Unë kuptoj që ju jeni gazetar. Po keq përdorimi i klubit të çon pastaj në varësi të andej. Ti ke shitur andej. Morë para Vllaznia kishte problem do ditës do ditë kampion. Atëherë, ne kur flasim për administrimin e klubit, unë dua të bie dakord me aspektin teknik të menaxhimit. Sigurisht ne kemi sfiduar gjatë gjithë viteve, edhe viteve të fundit, ka qenë një presion i vazhdueshëm për të përmirësuar skuadrën,
edhe nga tifozeria, edhe nga bordi, edhe nga këshilli bashkiak, edhe nga unë personalisht, për të përmirësuar skuadrën në aspektin teknik. Unë jam, për shembull, jam shumë e kënaqur në fakt që ne më së fundmi arrim që të kemi një skuadër më solide, më të mirë në aspektin profesional. Unë nuk jam teknicienë, sigurisht. Por besoj teknikët dhe besoj tek ato çfarë thon profesionistët. Dhe sigurisht, duke qenë një përgjegjësi teknike, e mbështes fort. Nga ana tjetër, siguroj që gjithë procedurat të kryhen në rregull dhe të kryhen në transparencë të plotë. Dhe besoj që kjo i jep vllaznisë pikrisht atë pastërtinë që unë e mbroj me fort sepse është e tillë, është kështu. A ka pasur probleme dikur? Sigurisht. Fakti që ka pasur probleme të tilla që lidhen me aspektin e menaxhimit apo të administrimit, këtë e pohojmë të gjithë. E kam pohuar vetë e parë para se ta thoni edhe ju këtë sonte. Unë e kam shkruar ndoshta, biles duke dhënë edhe emra ndoshta edhe për përgjegjësinë që kanë, ata që kanë administruar, duke qenë krejtë drejt për drejt. Prandaj unë mendoj që është fair, ne duhet edhe këtu të flasim fair, që të themi të vërtetat në sy. Edhe fjalën fair do ta përdorim çik me kursim. Sigurisht, ka pasur raste, është e vërtetë, ka pasur raste kryetare, ka pasur raste që Vllaznia ka dorëzuar ndeshjet në kampionatin e kaluar dhe nga dhe plaste trajneri, gati sa nuk e thoshte, por fair nuk ka qenë futbolli plotësisht. Por nuk është futbolli në Shqipëri dhe ka probleme, sigurisht ne këtë e dimë. Por Vllaznia. Ne po flasim për Vllaznin. Vllaznia. E kuptoj që Vllaznia nuk bën dot jashtë sistemit të futbollit shqiptar. Unë më vjen mirë që po e thoni dhe më vjen mirë që sigurisht, e di çfarë është më pak. Pak më parë ju thash, në cilin vend tjetër qëllon që Dinamo mos jetë, Partizani të jetë goditur, Tirana mos jetë, Flamurtari sulmohet, Vllaznia është dobësuar, e kupton ti që të sulmosh një historisht shumë vjeçare, qindra vjeçare dhe të krijosh një histori të re. Unë mendoj një ndër problemet, mendoj unë. Tani kjo është një vlerësim personal. Unë kam qenë kryetare bashkisë Shkodër në vitin 2004. Më ka qelluar që të ishte Myftar Çela në atë kohë. Po. Ë? Më ka qelluar se kam edhe ne kemi pasur pjesën njësoj. Ë, sikur po kërkojmë që të shkojmë, nganjëherë them po më takon mua dy herë që të privatizoj Vllaznin. Se kështu më ka qelluar domethënë. Dhe sigurisht unë duhet të them këtë që e tregon eksperienca botërore, ndërkombëtare, shqiptare po e tregon, që klubet nuk mund të mbahen nga një institucion publik. Kjo është. Dhe një ndër gabimet, mendoj unë, që ka vuajtur Vllaznia, dhe kjo është ndoshta edhe pasojë që kemi ne sot, është fakti që ajo nuk duhet të kthehet tek publiku kurse si. Duhet gjetur një mënyrë, ndryshoj ligji atyre për sportet. Dhe ndoshta kjo ka qenë ai handikapi i parë që Bashkia Shkodër u detyrua që të merrte në konsiderat për ta formalizuar në një formë ndryshe, duke për shoqëri aksionere. Unë mendoj që në atë moment do duhet të kishin ndjekur një rrugë tjetër, që ishte për ta pasur të privatizuar qoftë edhe me 1% të aksioneve, qoftë edhe me një lek. Kjo do të kishte dhënë mundësinë klubit të rritet. Lekëta dorim një sekond pezull pastaj. Dhe kjo mendoj që është një ndër, po themi, pasojat që ne vuajmë, se sigurisht pastaj ditë të përpjekësh, por nuk mund të mbyllesh një histori 5-6 vjeçare të sfidës së Vllaznisë për të rritur në një vit, është e pamundur. Prandaj un prap jam besim plot sepse sigurisht tek stafi besnik, te stafi teknik që ne kemi besë. Zonja Ademi, dorim pak pezo. Pak pushim dhe ju. Po kemi pyetje interesante, kemi pyetje shumë interesante për ju se vetë na nxitet. Profesor, jemi në këtë situatë konkrete të Vllaznisë. Skuadre madhe, pasuri e kampionatit shqiptar, Redi ju me drejtë thotë që dhe ishim klundur të ashtishim nga vëndi parke i 4. Por shumë arsye, Manush, një konkluzion një stilë. Shqyshin e erdi radha, Manush. Ma, mirë, dhe tani, kemi mishë tëftuar, sot ti e di vetë. Faleminderit. Unë do të anisë ke një detaj që nënvizoj Zoti Bizi. Sa maj më nënë futbol, tha, ekipi kontar shqiptar ka pas brënda Shkodran. Qartë. Ta shti nuk ka, tha. Her hyn, balaj po. Hyn edhe del. Ka, hysaj është qik Shkodran, në? Po, gjithmonë ka dhe tani ka. Është më shumë italian se sa Shkodran. Ma filloj këtë tani. Është krijuar në shkollën italiane. Tash, po ta marrim me origjin, mund të dalin shumë shqiptar jashtë, po flasim produkti fidanishtë Shkodrane. Unë doja të shtroja një pytje këtu për panelin. Vllaznia përjeton një kriz manageriale apo përjeton një kriz identiteti? Në qovë se kriza do t'ishte manageriale, kjo është shumë e zgjithshme. Fondet bashkia i ka dhenë regullisht, mund të gjënde i dhe një sponsor, 2 ose 3 sponsor. Duhet të sqarojmë që
sponsorizimi dhe privatizimi nuk është e njëjta gjë. Mund të mbetesh me një menaxhim publik dhe mund të gjesh disa sponsor që rritin dhe shëndoshin financat e klubit. Unë mendoj që Vllaznia është goditur kryesisht në palc, në identitetin e vet. Ka prodhuar talente, po talentet nuk janë zhvilluar në Shkodër, janë larguar nga Shkodra. Motivet mund të jenë individuale, se cili kërkon të promovohet një ekip që ka rezultate më të larta në momentin e caktuar, mund të kenë qenë edhe brenda klimës së ekipit, mund të jetë gjithë faktorësh. Në identitet, përveç atyre që luajnë, janë ata që trajnojnë. Le të bëjmë një retrospektiv, kush e ka trajnuar Vllaznin në këto 20 vjet të fundit? Unë nuk paragjykoj kapacitetet, aftësitë teknike të atyre që kanë trajnuar, por ka pasur shumë pak shkodranë, për të mos thënë fare pak. Unë nuk kam gjë me gjokën, asë njo dhe asë me nje. E respektoj për punën që bënë, e ndjek her pasere, por unë mendoj që Shkodrës duhet i flasi një trajner që di dialektin shkodranë. Jo në kuptimin pejorativ të kësaj fjale, por në kuptimin substancial. Shkodrës i duhet një astrit afiz, i duhet një asistent, një sababis, e plot të tjerë, një luq, po marë profesorin në Vjenë, Roland Luq, etjera, etjera. Cungu ishte, para gjokës i Cungu, mësaro. Cungu ishte, po Cungu, për cilin paguaj respekt, vazhdimisht ka qenë i panikosur në një krizë paniku, si që tha Sinamati, vazhdimisht i pasigurt. Shkodra luan fair, dakord, por Rudi Vata në këtë studio ka thënë që unë ika nga Shkodra se a i që i drejton të Vllaznin, të tha këtojnë 100 milion të vjetra do t'i heqim për të paguar gjyqtarët. E pra këte ka thënë një Shkodran për menaxhimin e ekipit të Vllaznis. Në çfarë periudhe? Mund të ketë disa vjetë, kur ka qenë Rudi Vata, nuk ka qenë periudha juaj mandatuar. Rudi nuk e kam pritur në zyrë, flasim për kohën kur a i e mori si trajner Vllaznin. Në qoftë se Vllaznia shpëtoi në fije të perit vjet, unë do doja të besoja që shpëtoi me një rezultat teknik të pastër. Në qoftë se ka shpëtuar me një rezultat teknik të porositur nga federata, kjo i bën turp futbollit shqiptar, po e njollos historinë disa dekadshe, sepse fillimisht me dokumenta arkivale, futbolli është luajtur në Shkodër nga ushtarët austro-hungarez, konkretisht hungarez, me rinin e Shkodrës. Sa viti? Është periudha e luftës parë botërore. 1913. Po, po. Jo, diçka më vonë. 14-ën duhet, çik më mbrapa. A mund dalë Shkodra nga kjo gjendje? Vllaznia e Shkodrës mund dalë nga kjo gjendje. Mund dalë, po unë do t'ju thoja me bindje. Nuk del duke u privatizuar. Nuk është kjo zgjidhja. Ju jeni një qeveritare lokale. Sa privatizime janë bërë në asetet të tjera dhe kanë shkuar nga shiu në breshër, kanë qenë keq kur janë menaxhuar në mënyrë publike, kanë shkuar edhe më keq kur janë menaxhuar në mënyrë private. Profesor, po pse duhet ta paragjykojmë? Jo, unë nuk e paragjykoj. Unë flas me precedent. Sot Vllaznia edhe me këtë pagesë që ka, duhet të jetë në një nivel tjetër. Këtu bëjmë dakord. Cilat janë shkaqet e kësaj gjendje, nuk më takon të themun, dhe një fjali të fundit. Edhe modeli korçar nuk është 100% privat, është PP, privat publik, i jep një fond gojat madhë në rritje bashkia, ka edhe një privat që ka marrë një pjesë. Dhe të me lejosh të sharoj diçka? Jo, do ndërpresim sepse është momenti reklamës. Nuk është 100% privat. Ne, po, ne, sigurisht publiku do mbaj një pjesë të saj, të këtia seti. Unë do të sugjeroja të mbanit 51. Do të vendosë këshiri bashkjarë, po propozimi do t'je që vitë edhe të tjerë të investanë. Pjesën e dytë. Guri, po s'fole fare, më gjitha e fitore madhe. S'të vanë më fikë të tyja, po da ka pështu. Si për ka të gjithë të deshje, si për regolim e kohë. Gjithë të gjitha, në fitim pjesë e dytë, se tani kemi reklam. Ndërko, më ndimon mi keshë e ime Endi, e cila merë këtë të flullet, cilin kryetarja e ka sjedhë
Unë në fakt, ju kërkoj ndjese. Ska gjë. Unë në fakt e mora në shenjë respekti, është modeste, po duhet t'i adhuroj zotit Sababizi, në emrin e qytetit. Okej. Me shumë kënaqësi dhe edhe 100 jetë lumtur, e shëndetshme edhe... Për ne mbetet i rëndësishëm. Ja e për Endit edhe Endi ja kalon profesorit, Endi kalon profesorit me kujdes. Profesor... Për Dorian. Mosu zgjop, mosu ngri fare profesori, reato, është dhuratë që të vjen nga Shkodra. Ajde Endi ta mbytim këtë pjesë, reato, guri, edhe ti Jemini, pjesë të dytë. Ore, o Endi, si se gjë për Jeminin, ma? Jemini u qiqa u rritë sociale, ka ka qëpër. E ku doni? I kanë shkuar like-et në Instagram. O, gëzim, sinemati se qërëtishme. Janë rritur me 10.000 like-et në Instagram në javë Jeminit. Po konkuron vipët dhe Shqipëris. Më thotë Sabaj, që ka e rëndë, thotë për lullet. Do këtë diçka brënda, i thëmë. Dhe pjesët dhe vazhdojnë. Se doa rrugës. Po, jemi publicitet, si e thoti. Sa në gjatë, je? Sa je gjatë? Unë pata ka 10 vjetë. Po ti ka pjesë, duhet të rikoncertu shumë, do kemi vetëm për pjesën e dytë. O, kreator.